Për të dytën herë, Prokuroria e Tiranës pritet i drejtohet me letër porosisë Slovenisë për të marrë informacion në lidhje me pronarët e një automjeti që u përdor për të vëzhguar Brilant Martinën dhe dy miqtë e tij, Dikler Vata e Besmir Hoxha, përpara se të ekzekutoheshin te mbikalimi i fushkrujës mesditën e 17 korrikut të 2022-shit. Lajmi konfirmohet nga burime zyrtare, të cilat thanë se pasmarrjes së përgjigjes së letërporosisë më parshme dërguar në këtë shtet, por edhe një tjetër në Kosovë, është para nevojshme që të kërkohen të dhëna shtesë në Sloveni që kanë të bëjnë pikërisht me automjetin tip Volkswagen Polo, që është fiksuar nga kamerat e sigurisë dhe personat brenda këtij automjeti, dyshohet të kenë ndihmuar me informacion skuadrën e vrasësve për lëvizjen e shënjestrave të tyre. Automjeti është gjetur i djegur pas ngjarjes dhe aty janë siguruar të dhëna që e lidhin ato me Slovenin. Në Kosovë për të njëjtën makinë është tentuar marrja dëshmisë një personi që e ka patur përkohësisht në pronësi, por ai nuk ka qenë bashkëpunues me autoritetet. Identifikimi i pronarëve dhe mënyrës se si makina ka hyrë në Shqipëri mund të hap një pistë të mirë për hetuesit, për të rënë në gjurmët e autorëve të dyshuar të masakrës. Brilant Martina u qelluar për vdekje bashkë me dy miqtë e tij te mbikalimi i fushkrujës. Pas masakrës u zhduk pa gjurmë kushëriri i tij Ervis Martinaj, i njohur si mbreti Kumarit. Të dyja këto ngjarje, por edhe atentate të tjera, ku viktima kanë qenë njerëzit e Ervis Martinajt, janë pa autor. Motivi i ngjarjeve është larja e hesapeve mes grupeve kriminale që u përplasën për lojrat e fatit.